Rreth 700 kosha të rinj të cilët do të diferencojnë mbeturina do t'i shtojnë qytetit të Durrësit pas miratimit të një tenderi prej 30 milion lekësh të reja. Fituesi i tenderit të shpallur Power Industries dhe brenda pak ditësh pritet të vendosen kazanët e rinj në zonën e qendrës. Ky është vazhdimi i një projekti të nisur në vitin 2022. Edhe pse projekti i diferencimit të mbetjeve ka nisur që një vit më parë me vendosjen e 300 koshave me ngjyra, duket se kjo nuk është zbatuar as pak nga qytetarët. Siç shihet në pamjet e xhiruara nga Report TV, dhe pse janë kazanët me etiketa për mbetjet e letrës, plastikës dhe ato organike, qytetarët vazhdojnë të hedhin shkujdesur në të njëjtin vend. Po edhe në kosha, jo për metalike, jo për plastike, janë aty të neve. Si e vjeri? Nuk është zbatuar, ja. Ju të zbatojnë që se do ketë një urdhë? Po të ta zbatojnë, shumë mos e zbatojnë. Ideja është shumë e mirë, varet se si të ta zhvillojnë më tutje, dhe a do jenë vetëm si show në fillim dhe pasaj do zhduken, apo do ketë kontinuitet. Diferencimi mbetjeve drejtim tani ka dështuar jo vetëm pasi nuk është përqafuar nga qytetarët, por edhe ndërmarrja e shërbimit komunal nuk e zbaton, pasi pavarësisht kategorive të mbeturinave dhe koshave përkatës, mbledhja e tyre kryhet po me të njëjtin kamion, duke mos i diferencuar ato në grumbullim.